zoni që t'i përgjigjeni. A mbani mend mbledhjen e qeverisë me datën 17 dhjetor kur ka kaluar vendimi i Këshillit Ministrave numër 907 për mbështetjen dhe miratimin e financimit paraprak për kontratën koncesionare të trajtimit të mbetjeve në qytetin e Elbasanit? Zonja Tabaku, opinioni juaj lidhur me amnezinë është opinioni juaj personal. Nuk keni pse ndani me mua se nuk më intereson fare. Dhe unë nuk refuzdoj të përgjigjem asnjë pyetje. Asnjërs. Por ju duhet të më bëni pyetje që lidhen me rolin tim si kryeministër. Sepse unë duhet të dëshmoj si kryeministër këtu si dëshmitar, se në qofë se do hymë në debat bashkë, unë jam gati të përgjigjem dhe atyre pyetjeve tjera. Por ju nuk e dëshironi këtë, unë nuk e dëshiroj këtë. Në rolin tuaj si kryeministër është mbledhja e datës 17 dhjetor. Po pra, mos më ndërprisni. Nuk po ju ndërpres, po ju kërkoj thjesht të përgjigjemi pyetjeve. Atyre mos interferoni vokalisht me dëshminë time. Lërni komentet për cilësinë e komunikimit të secilit. Fokusohemi tek përgjigjet. Mos interferoni. Mos interferoni. Fokusohemi tek përgjigjet. Se unë nuk e kam të zënë në dhjetor 2014, zoti kryeministër, faleminderit. Zotabaku, unë e dëgjova pyetjen, mos më ndërhyni, ju lutem shumë. Mos më ndërhyni, thjesht mos interferoni vokalisht me mua. Që t'ju shpjegoj si funksionon, sepse unë nuk jam këtu për plotësuar nevojat tuaja, zonja Tabaku, unë jam këtu për t'i dhënë përgjigje pyetjeve. Të gjithë qytetarët e kanë të qartë se si funksionon mbledhja e qeverisë. Jo. Ju kujtohet mbledhja e qeverisë në datën 17 dhjetor? Faleminderit. Unë mendoj që jo të gjithë qytetarët e kanë të qartë, sepse unë për shembull kur isha qytetar dhe nuk isha qenë në mbledhje qeverie, as nuk e dija fare si funksionon mbledhja e qeverisë. Dhe kur vajta u habita si funksionon. Kështu që po qytetarët dhe mund ta dinë, po nga pyetja rezulton që ju nuk e dini si funksionon mbledhja e qeverisë dhe nuk ju vë faj se s'keni qenë ndonjëherë në qeveri. Mbledhja e qeverisë ku merret vendimi është kurorëzimi i një procesi legislativ për akte ligjore dhe nënligjore që fillon nga sektori bazë i cili është në nevojë për aktin e fjalë, në kombinim rrugës me sektor të tjerë që ndërthurë me njëri tjetrin, kalon në gjithë ato filtra dhe vjen tek unë. Dhe prandaj u thash, kryeministri është shumë thjesht. Ku do shkojmë? Çfarë do bëjmë? Pse do e bëjmë? Si do ta bëjmë? Është gjithë makineria, për këtë punë janë ministrat, për këtë punë janë sekretarët e përgjithshëm, për këtë punë janë zyrat juridike, për këtë punë janë të gjithë, kanë të gjithë detyrat e veta. Dhe ndryshe nga ju, dhe është normale se me që e komentuat, mua më rezulton që këtu është zbardhur në mënyrë shëmbullore e gjithë rruga e vendimarrjes nga pikpamja e akteve ligjore. Nga pikpamja pastaj e atyre përgjegjësive individuale përpara ligjit për të cilat organi i hetimit identifikon shkelje është diçka që i takon, është në tagrin e secilit. Nuk është pjesë e procesit vendimarrës të qeverisë. Pushteti është i keq shumë. Pushteti tundon të madhe të vogël. Siç thot një fjalë, mishi i dobët. Kështu që Zoja Tabaku, mos u mërzit. Më lër të mbaroj fjalën, mos interferot, lutem. Mos më ndërprit. Jo, po më ndërprit. Por zgjidhja ime është për pyetjen tuaj. Jam shumë i fokusuar. Po ju drejtohem me respekt me qetësit, lutem. Faleminderit shumë për respektin. Fokusohemi këtu. Këtu tek përgjegjësia për mbledhjen e Këshillit Ministrave në datën 17 dhjetor.